Renova se ja vazhdon edhe këtë sezon. Gjendiseni ndalet në mënyrë të paregut nga Armen Delezi. Ndalet në mënyrë të paregut nga Armen Delezi. Penallty në të mirë të Renovës. Nisa. Njobi. Do të ndëshkohet Armen Delezi me kartel të verdhë, pasi që ka reaguar për këtë vendim të referit kryesor Emil Bozhinovski. Kemi përshtypjen se ka patur një farë dueli, mirë po ai që vendosë është referi kryesor. Në fund ne pamë se topi ishte pronë Armen Delezi. Do të ngjelë vendimi i referit kryesor. Ja rast i mirë për futbollistët e Renovës që të zvoglojnë rezultatin. Goce Tolevski është futbollisti i cili do të gjuan në ndërtim të portës së Shkëndija 79 nga penaltia. Armen Delezi, ball për ball me Goce Tolevski. Të shohim se kush do të jetë më i suksesshëm. Tolevski apo Delezi? Fuqishëm ka gjuajtur Goce Tolevski, ka parë